koji je cilj vaše posete prijateljskoj Makedoniji? Pa ova poseta je dogovarana već jako dugo. Sa gradonačelnikom sam dogovarao već prije više mjeseci da dođem, ali nekako je ispalo zbog nekih obaveza da nisam mogao doći. Međutim, evo sad smo nekako uglazbili tako da dođem i u Tetovo i u Skopje. Radi se o nekim predavanjima na sveučilištima i razgovori sa vodstvom gradova. Ditem kur Kroacija është pa bashkë ujë i një bëhë kampion evropian në Romë. Keni ngritur flamurin kratë, shqiptar, kjo fletë shumë. Unë jam shumë i lumë të rësonë të qëmë në vendin tem këtu në Tetovë edhe trojët e tona këtu shqiptare që jonë. Me dërtet është një njerë maj madhë në histori populli që egziston zotri Stipe Mesiqi, cili e ka përkrat ditën e parë kur ka qenë, kur kanë zgjidhë si kryetar, në 12 natë ka qenë, në kom qenë me zotri Idrisi Limanin, e kom pyt një pyt e kom thonë, unë jam i parë që kom pru me dalën për ju, a kremi qenë një i parë me pranu Kosovën. E ka që e ka marë mikrofonin para 500 gazetarë, ka thonë, unë e kom qenë njeri maj lumë të në botë me pranu Kosovën, se unë e du shqiptarti, du gjithë shqiptarë kërë në botë, se ju shqiptarti një njerëzit matë vjetër në Balkan. Edhe sonë të më lumë tërë që jam ka shë edhe kryetarin e qytetit Tetovës, i cili e ka ndryshu Tetovën komplet me ekipën e vetë. Edhe kjo është një madhësi shumë e madhe për Idris Sulejmanin, i cili është një njerë shumë i madhë Kroaci që ju ndimon të gjithë shqiptarve, edhe sot e ka pru njësoj iniciativa e Idris Sulejmanin që ka pru kryetarin këtu bashkë mu taku me krejtë shqiptarë neve. Falendere. Zotin kryetar, kemi gjithë në nderin, misafir të jetë ish presidenti ish Federatës Jugoslave, presidenti shtetit Kroat, shtetit Kroat një mik i vjetër i shqiptarve. Jeni një koqerë dhe kjo është nderë për komunën e këtë Tetovës. Unë mendoj si që përmendi kryetari që kjo parashit dhe me thonë kjo ustim ka qeni para parë ma for një vjetë për para edhe ajo shka është të rëndësishme që do të zjedhe qytetarë nderi për qytetin e Tetovës dhe një kosisht do të zjedhe të edhe profesor nderi në Universitetin Evropës Juglindore. Profesori do të mbanë edhe një ligjerat për demokratizimin e shoqërisë, ne si që dim ka luajtur një rol të rëndësishëm për konstruktivitetin e politikës së ti gjatë shkatrimit të Jugoslavist, lidhur me shqiptarët, po edhe me nacionalitetet të tjera, që gjatë tërë kësaj kohës kam bajtë për të gjitha nacionalitetet, kam bajtë një qëndrim konstruktiv. Zotë Idrizi, jeni një qytetar i nderuar dhe i respektuar në Kroaci, tha dhe nderi se jeni një altruist i vërtet, keni bërë shumë për shqiptarë, dhe vetë ardhja e ish presidentit Federatës Jugoslave dhe presidentit të Kroacisë tonë Tetovë është një nderë dhe respekt i madh për ne. Së pari, përshëndes gjithë shqyqësit, përshëndes gjithë juve, unë kam nderin dhe knaqësin më të madhe njëhere që kam rasin të ri përreth ose afer këti njëriot më të madhë mikut, më të madhë të shqiptarve. Unë së pari deshtë të falimendroj më të e për iniciativen dhe përkrahin në kryetarit komunës të Tetovës, profesor Dr. Sadi Bexhetin, i cili ne mundësoj këtë vizitë, kjo është e para, por duhet të them që asë që e kam paramendu që kryetari do të thot jo, kryetari Zotë Stipe Mesiq, i cili me knaci e ka pranu këtë ftes, edhe asë që kam dishu se do të thot e jo, për atë arsije do të jemi knaqë dhe gjithë shqiptarët duhet të bëjnë maksimumin të nderojnë këtë njeri, se për ne nuk o çudi që bëjmë për shqiptarët edhe për poplin ton, për o çudi që një njeri i tillë bën aq shumë për shqiptarët. Për atë arsye duhet ta respektojmë jashtëmasë. Unë, kur e kemi fillu këtë iniciativë me kryetarin, s'pari fjalë më ka thonë kryetari i komunës Tetovës, nuk ka asnjë vetë problemi për ne do të jetë nderë, edhe kjo për mua është e kënaqësi, të jem mik dhe të jem pranë këtij njeriu. Falënderit shumë, unë të gjitha kërkesat që kam bërë unë për këtë njerit, për shqiptarët, asnjëherë nuk ka thonë jo. Ashtu që kryetari Mesiq është dekoru që dha nderi edhe në Gjakov, edhe në Shëngjin, edhe do të vazhdoj gjithmonë atje ku do të jetë kërkesa e shqiptarëve, ai nuk ka më thonë asnjëherë jo. Ka bërë udhtimin 2500 kilometra atëherë vetëm për të përkrah bombardimet në NATO-s në Serbi atëherë.